Turistë huaj e shqiptar kanë preferuar të kalojnë një maj në parkun e Apollonis. Mozaikët dhe rënojat romake kanë gjallur kureshje të shtuar. Nuk e mendoj që ishte kaq bukur. Muzeu, edhe muzeu duket gjaj i mbajtur. Vetëm 2 kilometra larg qytetit të Fierit, i mbushur me burime natyrore, parku kombëtar ka shënuar dy fishim të vizitave. Rritja e turistëve këtë vit është në mënyrë eksponenciale shumë e lartë në krahasim me 2023-shin. Pra kemi afërsisht, po arrim afërsisht gati 100% diferencën me vitin e kaluar. Duke parë statistikat nga muaj janar deri në muajin prill, ne shohim që vizitueshmëria në parkun Apollonis ka një rritje shumë të madhe. Mikpritja që gjetën, gastronomia dhe historia ka surprizuar turistët që premtojnë se gjithçka do t'ua tregojnë miqve e të afërmëve. Yes, we think Jam shumë e kënaqur me vizitën time në Shqipëri deri më tani. Gastronomia dhe historia më kanë surprizuar shumë. Do t'i tregoj miqve se sa e bukur është Shqipëria. Shumë të kënaqur nga ajo që kemi parë deri tani, mbi të gjitha nga mikpritja. Viti 2024 pritet të ketë numrin më të lartë të vizitorëve. Administrata tashmë është bërë gati në përballimin e fluksit duke shtuar stafin dhe masat, por përfundimi i rrugës lidhëse të Apollonis me bypassin e Fierit ka sjell edhe më shumë lehtësi në lëvizje.